Tregu i fruta-perimeve në lagjen Çlirim në hyrje të qytetit të Beratit prej vitesh ka zaptuar të dy anët e rrugës duke u bërë dhe burim aksidentesh. Tregu në fjalë ndonëse ndodhet shumë pranë institucioneve publike si shkolla apo qendra shëndetsore. Vazhdon prej vitesh të jetë i hapur ndërkohë që çdo produkt tregtohet në tokë duke pasur brenda dhe koston shëndetsore për konsumatorin. Tregtarët pranojnë se produktet që tregtojnë mbahen në kushte të papërshtatshme, por justifikohen me pretendimin se nuk ka një vend të posaçëm për ta, ndonëse janë taksa paguese të rregullt. Gjezur ja shumë, kështë është mali termë rrëdhe këtu, s'ka me më keqë ku dhe venjë. 20 vjetë në geja është termë mali më rrëdhe. Bashkjeva për 20 vjetë këtë rekë këtë është sot. Ankesat bëhen të kryetari bashkisë, asë këtë dhe u një zjarë farë. Ankesat e bërë gjithë mund, ndash kryetari të e rajoni lagjës, ndash të e kryetari bashkisë. Se një vend, do ishte më mirë për ne, Ti mbi unurë që më sta binte së pike dilit, së pike shimë. Të ishte e mirë për ne. Ka kushtet e mirë a fare. Të ishte të këtë mali ki, është jatë mali, hajat që mali që mali. O, i zë dhjetë, të dhjetë, shumë e mendu. Pre vitesh është premtuar ndërtimi tregut për të lagje të madhe në hyrje të Beratit, por deri tani nuk ka mundur të kaloj pragun e fjalve.